Shikues të nderuar, mirë se po takohemi prapë në këtë djem në emisionin tonë Sen Shpejt. Kem dy mysafir simpatik, një gjysh dhe një... Një gjysh, a? Një njët. E merr mishën e lon, e prej në katror të vegjël, e merr i merr dy kepe e grin, e merr tigonin dhe i qet vaj. Një herë kom fërgu dy vo, e thash me ta vetër shpi, moti, edhe kom harru me si të vaj tiganit. Tiganit, po. Theva vo të atyla të përbjot dhe veç kur kapër ato, e u nëzi ketë. A ma mirë me dhe në rahmi se ka ardhë. Që që dëni, unë i kom shumë emra, dhe me thonë po, një e kom personal. Unë edhe ti e kem dyqymin e njejtë që pojnë popull, unë e fry me marë thrashna. Unë e ujtë. Shqimi jo me nashme dhe ju dhurrojnë dhe fatë mirat.